Hola, pronto, sunt în Dorin Berisha, trainer i echipit Parinema të Prishtinës. Mirë se erdhët në shkollë, faleminderit që vini së gjithë. Ishte knajsi natyrisht të merrni pjesë në një turne të tillë, sepse mbi gjitha ky futboll që luhet i bashkon të gjithë. Po patjetër është një ndër dhe knajsi për neve që morëm pjesë për herë të parë jashtë Kosovës në një gjenerat në Shkodra Sport Event. Kemi kaluar shumë momente të mira, kemi zhvilluar ndeshje të mira, ditë që gjitha kemi gjuna rëtë të mirë dhe e kam pas një, si me thonë, një shoqëri me veti. Kjo i bashkon të gjithë trojtë shqiptare dhe jemi shumë i dashur me këto aktivitete që zhvillohen në Shqipëri, Kosovë. Sepse edhe vetë simbolika është autoktonus, sa natyrisht, po ne njojmë gjithë si shqiptare. Po, pa tjerë. Kështu që një përvizaj organizatorët e turnejot dhe mos më dole mas njerë. Ky klub që ju përfajsoni është pjesë? Klubi është pjesë e Federatës Futbollit Kosovës. Jemi duke marrë pjesë me 5 gjenerata në lidhjen e anarit të futbollit Prishtinës, pasi jemi në ato. Aktivitetin tonë e kemi filluar tash një vjetë. Dhe kemi arritur deri më tani që të kitë korum suksese me të gjitha gjenerat. Dhe studimi të nxjerrë sa më shumë talent, kjo është profesionin. Studimi është të nxjerrë sa më shumë talent, të bëjmë një të bukura dhe të ecim për parë. Ky ballafaqim mes ekipeve, si u duk? Shumë mirë. Tek niveli, gjithmonë. Gjithoherë mirë, gjithoherë, si thujmë ne, vetë këtoj me mirë. Atëherë suksese, faleminderit. Faleminderit.